zhvillimin e sotëm, edhe gjithë këto ditë, me gjithë këto dhimbje e gjithë këto vujtje. Po, kushtrojmë mendoj që do thotë si rast është te e ndihshëm dhe sensitiv dhe me këtë rast edhe një herë qysh nga fillimi I kësaj tragjedie, shfrytëzoi rastin ti angushtoi familjen e Liridones dhe për më tepër mendoj që shumë fakte edhe se si kjo situatë është po si në aspektin ligjor, mirë po dhe social, u thanë edhe nga avokati, mirë po mendoj që çka është shumë rëndësi të reflektojmë si shoqëri është aspekti psikologjik, aspekti mungesës së kontrollit, aspekti i menaxhimit apo I një inteligjence specifike emocionale, e cila bien deri tek planifikimi I gjithë kësaj listës gjërë të një akti të tillë I cili është tragjedi dhe është akt mizor. Madje do të thot nga I gjithë ky shok social, cilin e përjetuam si shoqëri, mendoj që është shumë e rëndësishme që gjithë secili prej nesh individualisht, mirë po edhe institucionet të mendojmë dhe të rimendojmë në aspektin psikologjik dhe social të gjithë shoqërisë. Sepse mendoj që ka shumë rëndësi mendësia dhe niveli psikologjik I vetë naimit apo këtij zotërisë I cili thuaj se është dëshmuar që ka kry këtë akt, që po besoj që edhe profesionistët e fushës në rjedhen e zhvillimit dhe të nxjerrjes së fakteve drejtësisë do sjellin edhe më shumë dhëna sa I përket do të thotë gjendjes së tij mendore, sepse ajo është për t'u ekzaminuar, për t'u vlerësuar, për t'u gjërmuar edhe më thellë, do të thotë se cilat ishin motivet. Do të thotë fenomene të tilla ndodhin për shumë arsye, mirë po arsyet e cilat aktualisht do të thotë janë aktuale të cilat po bisedojmë, janë arsye të cilat nuk duhet vlerësohen si të tilla, sepse do thotë është një tragjedi e shumëllojshme, e aq më tepër do thotë ka të mitur të përfshirë për fatin e të cilëve do thotë realiteti të cilëve do të ndryshojë në të ardhmen. Absolutisht po, dhe kjo mbas është pjesa më e rëndë. Është duke u diskutuar periudhës fundit që është një lloj fenomeni, është gruaja e sulmuar në vazhdimësi në Kosovë dhe këtë po e ndërlidhin edhe me këtë rast. A e shihni ju pjesë të një femicidi, kjo çfarë po ndodh apo e konsideroni rast kriminal dhe të izoluar në fakt që do thot në bazë të dhënave të policisë deri më tani në 9 muajshin e fundit të kësaj periudhe kohore kemi dikon 21 raste të tilla, madje 14 prej tyre si raste të rënda të vlerësuar nga raportet e policisë. Kemi raste ndaj grave specifikisht, dhe 14 prej tyre janë raste të rënda. Dhe kjo për ne si një shoqëri, të cilën nuk e di më a jemi 1 milion e gjysmë apo edhe më pak. Statistika e burrave. Nuk kemi pilë për purra, mirë për po flasim. Dhe lakë fartë. Po tash, nëse po ushim argumentin në fjallë. Me pas, ka dhe burra që të nëncojnë. A tje përshë dhe ditë? Mendoj që për të dyja rase do të ishte mirë të raportohen, mirë po për gra, do të kjo numër është në rritje në vazhdimësi e si, për aqë më shumë edhe në këtë vetë ka pas në vazhdimësi rase të ndryshme, të cilat kanë dëshmu, do të rase të femicidit e shumë rase tjera, madje dhe kjo është njëri për raseve të cilat në vazhdimësi edhe në aspektin e përgjithshëm, do të lënë një pasqyrë jo të mirë sa I përket sistemit të sigurisë, të drejtësisë, madje nuk do doja të tingëlloja si paragjykuese ndaj sistemit të drejtësisë, sidomos institucioneve të sigurisë, sepse në vazhdimsi po tregojnë për krahje institucionale dhe zgjardhjen e shpejtësisë të rasteve të tilla. Mirë po si fenomen shoqëror, do thotë ngrit pikëpyetje të mëdha, si në aspektin psikologjik, në aspektin social, aspekti ekonomik ka shumë rëndësi, etj., pavarësia e grave, sepse u përmenden edhe shumë liria atyre në përgjithësi nëse flasim për raste specifike, qoftë rrethi apo diçka tjetër, të gjitha këto luajnë rol. Po, dhe do t'i kthehemi kësaj çështje, por do ta trajtojmë